tani po vazhdojnë marshin drejt Ministrisë së Ekonomisë. Tash protesta ka filluar. Po protesta të bukur, është dita e 30 me radhë. Do të hedhin tullomboce me bojë. Tani për tani këto janë të rrjedhë në kuvendin. Në një herë po lidhemi drejt për drejt. Jam këtu në Kamnik. Ku era e keqe të punëtoruan. Po të petë do 6.000 imigranti se kujden. Vodhemi në fshatin e Kamnik. Të gjendemi pikërisht në stadiumin Filipi II. Vetëm ka filluar protesta. Jemi në dalje të fshatit Asnjë. Do të gashojë prostor që të mos kotin. Jemi këtu afër prokuratorisë publike speciale. Jemi në kontakt e Evi. Po fifat në centër të vanë fsur të krej kumanov. Do të jetë cohu i protestuesve. Në mbledhjen e sot në të kuvendit të Maqedonisë. Po ja sa ka zgjuar për kamerat në televizion. Dëllot advokatit në 29 të... Bakdojnë e protestat në... Po më të kashëm dhe ka dokumitën e motit sa dhe neshit e protest. Ekipi televizionit 21 ka ku. Ina, cila. Duke të nduar që ta informojnë publiko se shka për...